Pak ditë më parë, presidenti I Republikës Ilir Meta, megjithëse kritikoi vendimin e gjykatës kushtetuese në lidhje me zgjedhjet lokale të 30 qershorit të vitit 2019, u angazhua që do t'i hapte dritën jeshile realizimit të pjesëshëm të tyre në bashkitë pa kryetar, ku përfshihet edhe Durrësi. Sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, I cili përmes një shkresë zyrtare I ka kthyer përgjigje presidentit për vakancat në pozicionet e kryetarëve të njësive vendore, bashkitë pa kryetar janë Vora, Dibra dhe Shkodra, ndërsa nuk ka dieni për Lushnjën, Rogozhinën dhe Durrësin. Për juristin dursak, Irakli Pina, zhvillimi I këtyre zgjedhjeve mbetet një domosdoshmëri në të gjitha qarqjet e vendit, për shkak të mungesës së opozitës në këtë proces që daton në qershor të 2019-s. Referuar Durrësit, ai sqaron se qytetari I parë duhet të jetë I zgjedhur me votë dhe jo I emëruar. Zgjedhjet për kryetar bashkie në vendin tonë duhet të ribëhen edhe një herë tjetër në të gjitha qarqet e vendit për shkak të mungesës së opozitës në to, por zgjedhjet e pjesëshme të cilat pretendohet që të bëhen në 6 qarqe të vendit, unë gjykoj që janë më së të domosdoshme për arsye se kryetar bashkie të caktuar janë shkarkuar si pasojë e ligjit dekriminalizimit që mund të ketë kapur në qytete të ndryshme siç ka qenë rasti I Shkodrës dhe domosdoshmërisht këto bashki nuk mund të rrinë pa kryetar. Por edhe në rastin e qytetit të Durrësit, ku kryetaria e bashkisë është e pazgjedhur me votë dhe normalisht që është e domosdoshme që të hyjmë një procesi garues mes kandidatëve të forcave të ndryshme politike dhe të kemi qytetarin e parë të qytetit tonë ta kemi të zgjedhur jo të emëruar. Unë e gjykoj që është më së arsyeshme që të ketë zgjedhje të pjesëshme dhe jam nga ata persona që mendoj që në demokraci zgjedhjet janë aq të rëndësishme për të bërë dhe duhet mos presim asnjë ditë dhe të zhvillojmë ato sa më parë të jetë mundur.